Mirëmbrëma, ky është shkurt e Shqip në MCNTV. Unë sot kam një tëftuar që ndër të tjera e dua fort edhe nga eksperienca që ai ka, por edhe nga faktet që shpesher më ka ndihmuar. Është një arkiv i gjallë që ecën dhe lundron vetëm në punën e tij. Do të flas sot me Kreshnik Kuçaj për industrializimin e Shqipërisë. Patjetër do të fokusohemi besoj tek një sektor veçantë. Kreshnik, ti je gazetari, ekonomist dhe drejtor informacioni në TV Scan. Po. Si duket gjithë kjo punë, sepse besoj se duhet kesh goxha punë nga ora 8 e mëngjesit deri në 12 natës të kohë të fundit. Po, patjetër sepse tashmë jemi në proces reformimit të resorsit, sikurse është parë dhe sigurisht që duhet kalojmë në një dimension, në një shkallë tjetër dhe sigurisht është më shumë inventive. Megjithatë ka shumë adrenalinë, shkënaqësi dhe sigurisht m'jep edhe mundësinë mua që edhe sektorin që unë po lëvroj, historinë ekonomike, të mund ta dërgoj në një shkallë tjetër dhe atë sektor. Dhe sigurisht ka nisur transformimi dhe të emisionit tim Dosja E, që transmetohet në televizionin Scan çdo të njëjtë. Dosja E është ekonomi. Dosja ekonomia, po tjetër. Si ke arritur ti zbulosh gjitha këto fakte për ekonominë shqiptare? Dhe besoj që në Shqipëri nuk ka gazetarë të tjerë që merren me historinë ekonomisë. Kam pasur tendencën, kur bëja speciale si gazetar në televizionin Scan, që të kthesha pak një histori për të vendosur background. Edhe pastaj arrita deri në pikën sa u shkëputa totalisht nga aktualiteti dhe kalova vetëm në histori. Dhe si rrjedhoi, duke qenë në një televizion ekonomie, specialet ishin kryesisht ekonomike. Dhe në këtë mënyrë u futa tek historia ekonomike dhe pash që ishte një sektor i pa shfrytzuar dhe i pa lëvuruar. Sidomos pas viteve 90, fatkesisht kanë munguar shumë ata që trajtojnë historinë ekonomike. Sigur se kanë munguar themi dhe botimet e reja, pavarësisht se ka cilësore, po janë më shumë për botën se sa për vendin. Dhe thash pse jo, ta ofrojum. Njerëzit e Shqipërisë që janë ende këtu, dhe që janë marrë me ekonominë, pra që kanë një status të caktuar, të referohen shpeshherë në punët që vënë? Patjetër, për shembull një guvernator, një ekonomist i zoti, një patjetër, un kam shkëmbim të vazhdueshme me profesorët e ekonomistë që gjithashtu bën një punë të jashtëzakonisht mirë. U referohem unë atyre fillimisht, pastaj edhe ata ndonjëherë më referohen mua, pasur parasysh që kemi disavantazhin kohor, ata janë para meje në studimet ekonomike. Megjithatë ka patjetër bashkëpunim me ta dhe vlerësime për atë që unë bëj, po ndjem pak sikletë të flas për veten shumë. Mirë, shkojmë tek tema jonë. Si ka lindur industrializimi i Shqipërisë nga vitet 20, 30 dhe 40 në Shqipëri, por së pari, kur lindje, është në vitet 20? Periudha e viteve 20 është periudha më interesante e historisë së Shqipërisë. Është një kohë kur Shqipëria kishte shpallur pavarësinë e saj në 1912-ën, por sapo kishte nisur disa fillesa për të zhvilluar ekonomikisht Shqipërinë, është përthen lufta e parë botërore dhe nuk është mundësia për të bërë themi një projeksion të zhvillimit ekonomik të Shqipërisë. Dhe sigurisht mbetet përfundimi i luftës parë botërore, kur nisën dhe diskutimet e para që është pranë fillimit të viteve 20. Në atë periudhë Shqipëria kishte argën e shtetit bosh totalisht. Nuk kishte asnjë themi, asnjë lloj industrie të zhvilluar për faktin se gjatë periudhës perandorisë osmane ishte një perandori kryesisht e karakterit agrar, ku malli shkëmbej me mall, nuk kishte kartmonedhë, nuk kishim sistem bankar, nuk kishim as zhvillim për shkak se edhe vetë perandoria kishte një natyrë tjetër ekonomie. Dhe në këtë vonë, vitet 20, Shqipëria detyrohet vendosin një dilemë ku do shkojmë drejt linjës apo drejt perëndimit. Orientimi ishte drejt perëndimit, tashmë do duhet të ndërmerr televizje shumë të forta në ekonomi për ta orientuar ekonominë drejt perëndimit dhe për ta inkuadruar. Që do thotë që sfida kryesore është kalimi nga ekonomia agrare në një ekonomi industriale. Ndaj edhe vitet 20 është periudha më interesante. Në këtë periudhë ka dy lloj diskutimesh, ka diskutime nëse duhet marrë një kredi nga jashtë për zhvilluar vendin dhe për të bërë ato investime teknologjike në Shqipëri mungonin tërësisht në vitet 20. Dhe opsioni tjetër ishte mobilizimi i kapitalit vendas. Në frika të kredia apo huaja nga jashtë ishte se mund merrej huaj tek një vend i cili mund të pushtojë. Dhe kërkohen fillimisht disa vende ku Shqipëria nuk ka shumë themi lidhje territoriale. Largohemi nga Italia, largohemi nga Greqia apo nga Serbia dhe tentojmë të marrim tek lidhja kombeve si një organizatë neutrale që të mund të garantonte jo vetëm zhvillimin ekonomik të Shqipërisë, por edhe integritetin territorial të vendit. Por kredia nuk miratohet, Shqipëria nuk është themi që në fillimin e viteve 20 dhe vendoset opsioni i dytë, që është opsioni i shfrytëzimit të pasurive natyrore. Dhe në këtë mënyrë Shqipëria nis një proces të hapjes drejt kompanive të huaja, por edhe vendase,
për zhvilluar sektor të caktuar të ekonomisë dhe për të nisur dhe investimin teknologjik, themi, të asaj kohë. Dhe janë biznesmenë shqiptarë që janë shumë interesant, të cilët bashkohen me atë kapital sa kanë, dhe për herë të parë kemi atë që njihet në Shqipëri si grupimi i kapitaleve për të themeluar disa kompani që zhvillojnë sektor të caktuar. Duhet pasu parasysh që dijet, themi, ekonomike mbase kanë qenë edhe të limituara, sepse vetëm në periudhën e zogut nisi të ketë, themi, bursa për shkollim apo bursa për formim financiar dhe ekonomik. Dhe në atë periudhë kemi një nuhatje të shqiptarëve më shumë dhe sigurisht një zhvillim të tregtisë sikur si ishte në atë kohë. Megjithatë, shqiptarët është interesant sepse i kuptojnë mekanizma financiar shumë mirë. Pavarësisht pra nivelit të studimit në fushën ekonomike dhe financiare, kuptojnë shumë mirë disa mekanizma europian dhe sikur se ne e shohim, krijojnë disa kompani. Ka pas manufaktura më shumë apo edhe fabrika? Fillimi i ekonomisë. Fillimi ka qenë kryesisht për të një lloj shfrytëzimi pak më ndryshe sa më përpara. Përpara ishte, themi, nivel manufakture, por shumë e vogël, pa ndonjë fabrikë shumë zhvilluar. Duhet pasur parasysh nuk kishim as energji elektrike, nuk kishim as motor, as teknologji dhe asgjë tjetër. Dhe në atë periudhë duhet se zbën, themi, të shikohen alternativa investimi ku të blihet teknologji nga jashtë për të prodhuar në masë. Prodhimi ishte shumë lokal, shumë i vogël, mos harrojmë Shqipëria nuk kishte rrugë, dhe ishte pak sa e vështirë të kishte një treg, nuk kishte asgjë, po thuhet se ishte pak e vështirë që një produkt ta prodhojë në masë që ta shkëmbeje. Sigurisht kishim tregti me vendet përmes detit, por ishin kryesisht produktet pa përpunuara, produkte lëndë parë. Pra nuk kishim një ekonomi zhvilluar, një ekonomi konsiderohet e zhvilluar kur arrin atë ciklin e plot, një cikl të mbyllur të një produkti. Ne s'kishim as shkallën e parë, themi, vetëm lëndën e parë eksportonim dhe kaq. Dhe sigurisht që vitet 20 nisin pra të bëjmë të diskutime shumë të forta derisa arrihet pra në krijimin e kompanive të para dhe lëvizjet janë shumë interesante për mua, është periudha më interesante historisë së Shqipërisë, është koha kur energjia e plotë kësaj qytetërie për zhvillim shpaloset. Zakonisht pas një lufte apo pas një vendi shumë madhor, një vend ka një, themi, një boost të zhvillimit ekonomik. Dhe kjo për mua është boosti që Shqipëria ka pasur pra vitet 20 dhe është periudhë shumë interesante. Çfarë është kjo, Kreshnik? Kjo është këto botim. Tregon disa kompani që ekzistojnë në Shqipëri, është nga një raport i vitit 1940 kur Shqipëria ishte pjesë e pushtimit italian, ishte pjesë e mbretërisë italiane dhe bëshin raporte periodike që dërgoheshin qendrës në Rom. Dhe ky është raporti për Shqipërinë që përmban sa kompani kishte Shqipëria, detajet, rrugët, tabelat, që kishte çdo lloj detajsh, një lloj, themi, një lloj censusi atyre viteve që sigurisht i trashëguar deri në ditët e sotme na ndihmon dhe ne të kuptojmë se cila ka qenë situata e Shqipërisë atyre viteve. Ktu kemi përmbajtjen e kompanive të alkoolit, nëse ju e shikoni, është kompania Nosin Company që është në Elbasan dhe distilleria Skënderbeg e Allegros në Vlorë, janë dy kompani shumë interesante. Madje mund të themi që distilleria e Vlorës, që është e vëllezërve Allegro, ka të trashëguar akoma deri ditët e sotme, ka edhe prodhimin aty që është konjaku Skënderbeg aty. Ai famshmi që besoj ju keni trajtuar në emisionin. Bashkë me Darkënetën, po që kishte lidhje me një nga familja Vlora, ëh, diçka. Është Seri Bej Vlora, që është themeluesi i kësaj kompanie. Shumë interesante. Manufakturat e para ose këto fabrikat i krijuan njerëz me të ardhurat të forta apo edhe dikush që u rrit mirë ekonomikisht në Shqipëri nga një shtresë e caktuar apo nuk kishte shanse të ishte një individ i tillë. Pra do të ishte një dikush si, do të ishte dikush si Vlorajt apo dikush tjetër? Nismëtarët në fakt kanë qenë tregtarët e Shqipërisë atyre viteve që kishin arritur të krijojnë një farë kapitali sa të mund të investonin. Megjithatë, element interesant është për herë të parë shqiptarët, individët e thjeshtë, mund të merrnin pjesë në krijimin e kompanive përmes që sepse ishin kompani me kapital përbashkët, që do të thotë një pjesë kapitalit vendosen nga tregtari, kurse individët merrin pjesë duke blerë aksione të caktuara, mund bien 2-3 aksione me bazën e vlerës që kishin. Që do thotë ishte një ishte gjithë përfshirëse si iniciativë pra për zhvilluar ekonominë e Shqipërisë atyre viteve. Nuk do të thotë që vetëm një tregtar apo një pasur ka krijuar këto, janë gjithë individët. Dhe unë po punoj aktualisht për një emision i cili do të tregoj se cilët ishin shqiptarët që kishin aksion në ato vite dhe janë mund të jetë me qindra shqiptarë, individ thjesht, jo vetëm njohur, që marrin pjesë në krijimin e këtyre kompanive. Që është një element shumë interesant. Shumë njerëz mund gjejnë gjyshin apo një sërgjysh tyrin që ka marrë pjesë në krijimin e kompanisë, që mbase nuk e kanë ditur, por që ka qenë pjesë e krijimit këtyre kompanive. Eksportonin këtë kompani, Kreshnik? Patjetër, eksportonin. Qëllimi kryesor ka qenë eksporti. Megjithatë, synimi kryesor ishte edhe krijimi, themi, i plotësimit nevojës së konsumit të brendshëm. Shqipëria ato vite nuk ka pasur një nivel të lartë konsumi, nuk është si sot që kemi tavolinën plot. Mund të kemi tre vakte dhe të kemi apo shumë rroba apo shumë gjëra konsumi. Atko konsumi ka qenë minimal.
Megjithatë ka pasur themi ka synimi ka qenë pra eksporti kryesisht. Fillimisht kemi pasur Austro-Hungarinë, më pas Italinë dhe vende të tjera. Këtë foto ma keni sjell ju si edhe shumë të tjera. Çfarë është? Çfarë tregon? Pse kemi Argusin, botimet e famshme dhe Mahmut Totën? Kënë reklama në shtypin e viteve 30, që janë reklama që do thot që nësi ju, pra, kemi reklama që është një praktike ndjekur atyre viteve, që është një element shumë interesant, janë reklama, themi, po të shojmë në ditë e sotme, janë interesante, ka elementin nacionalist, ka elementin e informacionit, ka elementin, themi, e kaligrafis, adresin, kaligrafia pa tjetër, dhe të regon dhe atër që, themi, ritmin apo dinamiken që ka pasur, themi, ekonomia atyre viteve. Ka dhe marketing elementin... Në vitet 30, marketing e zhvilluar e kyre kompanive që do thot që, përgjithsisht, në kohë krize, ajo që, themi, tek shkurtimi shpenzimeve, themi, marketingu është e që shkurtoti pari shpesherë, me që do thot që përderi se ka pasur marketing i zhvilluar të atyre vite, do thot që ekonomia ka qenë nivellet mira, sepse po të mos kishte reklama apo marketing të kësa natyre, base do thot që ekonomia nuk ka performuar dhe aq mirë. Kështu që përderi se ka reklama, do thot që ekonomia ka qenë themi në ritme pozitive. Për një kohë gjatë më është dashur të shkëpuz nga shtypi shqiptar i viteve 20-30, më shumë i viteve 30-40, dhe më shumë po prapë mes 38-39-40-ës, imazhe, foto nga reklamat në shtypin shqiptar, për cilin unë po përgatis diçka dhe do të të ftoj sërish, dhe më bërë shumë për shtypje një lloj mënyre bon sensi, një lloj knajësie për ta thirur tjetrin që të marë birën, veshjen, sapunin e tregut që ishte, një lloj komunikimi popullor, i qetë, jo i vrazhd ose i egër. Edhe kur ishte i egër, po prap, ose kur thoshte diçka se çfarë kishte ai më shumë se të tjerët, prap ka një lloj finese interesante. Unë kam, duke shfletuar, nuk kam shfletuar vetëm shtypin shqiptare, më është dashur të shfletoj edhe shtypin amerikan apo shtypin italian, dhe ajo që është interesante është natyra e mesazhit që jepet është e njëjta. Pra Shqipëria themi ecën në një ritëm marketingu me të njëjtën mënyrë mesazhi që jep. Dhe kjo është një element interesant. Element tjetër është që janë disa reklama shumë kreative. Pra të ftojnë, por edhe të kuptueshme, që shpesh po t'i shohësh dhe të lexosh mesazhin e tyre, do kuptosh vetëm stilin që kanë pasur. Më kujton reklamat e Marubit që bën ftesë ministrave që bën foto si thotë i fton duke thënë që nuk do jeni gjithmonë ministra, do i duhet kjo foto. Ja, pra ka lloj ftesash që shumë interesante dhe sigurisht që është themi një periudhë ku gjithçka zihen ato vite. Pra dhe krijimi i kompanive dhe marketingu dhe shkrimi, revista, shtypi, me gjithë shoqëria vlon në atë periudhë dhe është periudha prandaj për mua është periudha më interesante. Vitet 20-30 janë periudha më interesante deri tani në aspektin e historisë pa nësuese e shohun nga pjesa ekonomike. Duket sikur ka dhe cilësi produktit brenda. Nga mënyra se si të thret, duket që produkti është i cilësisë së lartë. Pa e provuar, pa... Mos harrojmë dhe një element tjetër, që në atë mënyrë nuk kishim standardet e prodhimit sot, më që do të thotë gjithë të kushtë që farë investimi do bënde, për përmirësime e produktit në ato vite, pa tjetër gjithë ishte cilësi shumë mirë, se të ishte më mirë se sa pjesa masive. Që jo, ndaj dhe është e pika e fort ku themi vendoset pika mbi në mesajin që jepet. Kjo foto ka të bëj me kartelin e alkoolit në Shqipëri? Kjo është një foto ilustruese. Një foto ilustruese për sa i përket alkoolit, janë fuqitë më dha të asaj periudhe, duke pasur parasysh. Kupto, nuk mund të kishte fuqitë të tilla te ne, por besoj që edhe mund edhe mund të ketë pasur, edhe mund të ketë pasur sepse prodhimi ka qenë me sasi të mëdha, po patjetër kapaciteti i fabrikave shqiptare ishte të prodhonin në 24 orë me kuintal, jo me kilogram sasinë e alkoolit, kështu që ishte çështja që nuk kishte konsum. Nuk do as sa mund kishin kapacitet fabrikat, ndaj. Edhe për eksport? Për eksport ne nuk kemi arritur, themi drejtën që të eksportojmë alkool, për faktin që tregu i alkoolit ishte pak sa i kontrolluar, periudha ka qenë ku shumë shtete e kanë frenuar konsumin e alkoolit në vitet 30, dhe si rrëdhoj në base ka qenë pak sa e vështirë eksport i alkoolit atyre viteve. Plus, pa llogaritur faktin që problemi i shqiptarëve ka qenë paketimi më shumë se sa cilësia e produkteve, ka qenë gjithmonë problem dhe evidentojnë sa herë. Është akoma dhe sot një problem. Dhe në atë kohë ishte problemi që produktet ishin shumë cilësore, paketimi, apo themi për shtatja me standardin për eksportin ishte pak problematike. Çfarë do të thotë kartel i alkoolit në Shqipëri?
Dhe çfarë është, çfarë do të thotë fjala kartel një herë pastaj? Sot do të ishte, po themi, mbas të ndaluar kur disa kompani të një sektori të caktuar bashkohen dhe vendosin rregullat e lojës bashkë. Vendosin sa dojnë fitimet, sa dojnë çmimin e një produkti, sot janë konsiderojnë marrëveshjen në shumë shtete të paligjshme. Megjithatë, kur janë zhvilluar në Shqipëri për herë të parë, ne kemi pasur në vitet 30 një kartel alkooli, që ishte kartel ligjor. Nuk ishte shkelje ligjit në atë kohë. Kjo vjen sepse do doja ta evidentoja, në Shqipëri në atë kohë kishim në 4 kompani që prodhonin alkool të ndara në zonat në territore të ndryshme. Ishte shoqëria anonime Mërkurë, e cila ishte në Korçë dhe kishte kryesisht zonën e Korçës në administrim dhe gjithë territorin. Kishim kompaninë shoqëria Nikaj, ose kompania prodhimit alkoolit Nikaj në Shkodër. Kishim distilerinë Skanderbeg në Vlorë. Kishim gjithashtu dhe shoqëria Nosi, që ishte në Elbasan. Pra ishin këto kompani që prodhonin alkool. Për herë të parë, në vitet 20, është kompania më parë që krijohet, është kompania Nikaj, një personazh që është realisht shumë interesant, për cilin do flasim mbasë në mënyrë më gjatë pak më vonë. Pastaj krijohet në vitet mesin e viteve 20 kompanitë e tjera. Këto kompani në vitet 30 fillojnë të ndjejnë pasojat e temit të kanë një periudhë parë, nga mesin e viteve 20 deri në vitet 30. Ka një përplasje shumë fort mes tyre, janë për fort për territorin, për klientelin dhe për gjithçka. Bën investimet e duhura teknologjike, krijojnë fabrikat, pra funksionon një treg me 4 kompani që konkurrojnë njëra tjetrën. Në atë kohë Shqipëria për herë të parë kemi që ndjen pasojat e krizës së Wall Streetit, që është rënja e Wall Streetit, krijon pasojat edhe në Shqipëri, që një varfëri që u ndjen me shumë vite më vonesë, nisi në vitet 30 dhe zgjati deri nga vitet 35. Në Shqipëri pasojat u ndjen shumë vonë, dhe kishim gjithashtu një krizë buke në Shqipëri në ato vite, kishim një depresion të madh dhe në Shqipëri në atyre vite. Dhe kompanitë vendosin në një moment të caktuar, duke parë që rrezikonin të falimentonin, konkurenca ishte shumë e ashpër, vendosin të nënshkruajnë një marrëveshje për krijimin e një karteli, pra. Të gjitha bashkë? Të gjitha bashkë, po. Të kompani vendosin në një moment që të nënshkruajnë një marrëveshje, mblidhen në Korçë, në drejtimin e drejtuesit të kompanisë Mërkur, Andrejev, Vasil Andrejev, i cili fton drejtuesit e kompanive të tjera që të bëjnë një marrëveshje për ndarjen e tregut, të përcaktimin e çmimeve dhe në mënyrë që të mos kishte një konkurrencë agresive, asa të shpinë ndonjë nga kompani që të falimentonte. Marrëveshja nënshkruhet në Korçë dhe në fakt të gjitha kompanitë bien dakord. Kompania Shkodrës, që ishte nga kompania Nikaj, bie dakord të ul prodhimin sepse kishte kapacitetin më të madh se sa kompanitë e tjera me kushtin që të fitonte nga arritja e çmimit. Dhe kompanitë përcakton çmimin, që do shitej alkooli, territorin, duhet pasur parasysh që kompanitë angazhoheshin të mos futeshin në territorin e njëra tjetrës, ndajnë ato që konsiderohen zona influence, dhe është niveli më i lartë i kartelit. Në qoftë se karteli do konsiderojë vetëm përcaktimin e çmimit, ky karteli ka të gjithë elementet për përcaktimin e çmimit, ndarje të klientelës, përcaktimin e territorit, pra ka të tre elementet e karteleve, që janë tre lloje karteli, të treja janë në këtë. Dhe është, si them, si themi, forma më e zhvilluar e kartelit që zhvillohet në ato vite. Dhe këto kompani vendosin të përcaktojnë dhe një administratë përbashkët, krijojnë një këshill të përbashkët që do të menaxhonte gjithë tregtinë e alkoolit në Shqipëri, vendosin të që qendra e këtij këshilli apo qendra e kartelit të ishte në Durrës, përcaktojnë gjithashtu që do të kishte një vendimmarrje periodike, dhe përveç përcaktimit të territorive të tyre të tregtisë, themi të ndarjes klientelës, kishte disa zona të pambuluara ku ishte qendra e nuk ishin vetë kompanitë të cilat themi dërgonin alkoolin, por ishte qendra e kartelit që plotësonte zona që nuk mbuloheshin nga vetë kompanitë. Që do thotë fitimi ishte 100% tek kompanitë dhe ndaj pastaj me proporcion. Fillimisht ishte përcaktuar që karteli kishte një zgjatje 5 vjeçare, por më vonë, pra nga vitin 1930 deri në 1935, më vonë në shkruajt një marrëveshje për zgjatje afati dhe ky kartel zgjat deri në vitin 1939 kur Shqipëria pushtohet nga Italia. Pra kemi rreth 9 vite që në Shqipëri industria e alkoolit drejtohet nga një kartel alkooli në Shqipëri ku ndan kompanitë dhe në fakt kjo solli fitime për kompanitë, solli mundsoi që të mos falimentonin në kohën e krizës më të madhe që përjetoi Shqipëria. Në atë kohë Shqipëria uli shumë konsumin në popullat në gjithçka jo vetëm në alkool, sepse po vuante pasojat e krizës që vinte pra nga depresioni i madh apo nga rënja e Wall Streetit. Dhe në këtë mënyrë themi Shqipëria për herë të parë në historinë e saj ka një kartel alkooli shumë zhvilluar që në fakt është një element që duhet studiuar përse përket historisë ekonomike, pak i studiuar, themi drejtën. Dhe është sigurisht ka dhe ato elemente karakteristikë sepse kompanitë përveç se ishin pjesë themi bashkëpunonin me njëra tjetrën, kishte edhe një mini konkurrencë brendshme ku herë shesin aksione brenda njëra tjetrës, herë lëvizin. Këto makinat janë të kohës së diktaturës. Diktaturës patjetër, janë kompanitë që prodhojnë për transportin e alkoolit.
në Durrës, qendra, nga Targat. Dhe ku shkonte ky alkool? Shkonte nëpër qytetet e tjera apo shkonte kemi pasur edhe eksport, kemi pasur Albania, eksport në periudhën e ekonomisë centralizuar ka pasur eksport. Sepse kishim pjesëmarrjen panajire, kishim marrëveshje tregtare, eksportonim. Kemi është tjetër situatë. Domethënë ne e çonim alkoolin, ta zëm konjakun me këto lloj makinash. Edhe kështu. Edhe kështu po. Është wow. Kjo është edhe transport. Kjo është pastaj edhe për konsum për ndërmarrje, duhet pasur parasysh që shumë qytete të Shqipërisë në periudhën e regjimit komunist patën ndërmarrje të prodhimit të alkoolit, likernave apo e zhvillojnë në një formë totalisht ndryshe jo me kompaninë. Ndjekim disa sugjerime komerciale dhe kthehemi në studio me Kreshnikun. Si pas të dhënave të kohës, kapaciteti prodhues i instaluar industrisë alkoolit në Shqipëri në vitin 1932 kishte arritur në 4.7 tonë në ditë. I gjithë ky kapacitet ndaje mes 4 fabrikave që operoni në vend në këtë mënyrë. Fabrika e vëlezërve Allegro mund të prodhonte 1.8 tonë në ditë, ose 36.8% të kapacitetit të instaluar. Mërkur dhe nosi e shok me nga 1.2 tonë në ditë, ose përkatësisht nga 25.5% e kapacitetit prodhues, dhe Nikaj mund të prodhonte 500 kg në ditë, ose 12.2% e kapacitetit prodhues. Por këto kuota nuk janë plotësuar asnjëherë. Përkundrazi, ndonë se prodhuesit italian zotëronin kapacitet të madh prodhues. Në fakt, ai kishte peshë relativisht të parëndësishme për prodhimin e përgjithshëm të kësaj industrie. Kapitali shqiptar, duke parë fitimet që sillte tregu, angazhoi energji e burime më të mëdha financiare, duke e patur gjithmonë zotërimin e tregut. Në vitin 1937, në treg ka hyrë fabrika tjetër e krijuar me kapital shqiptar, që ishte fabrika e alkoolit e shoqërisë Shkreli dhe Koliqi, me kapacitet 800 kg alkool në 24 orë. Sipas statistikave të Ministrisë së Financave të asaj kohe, prodhimi i alkoolit 96 grad, i ndar sipas fabrikave dhe pa përfshirë prodhimin e alkoolit me metoda artizanale nga subjekte të tjera private, në vitin 1930 ishte i ndar si vion. Mërkuru në Korç, 157.930 kg. Nosi në Elbasan, 53.500 kg. Allegro në Vlorë, 62.160 kg. Nikaj në Shkodër, 73.910 kg, gjisej 327.500 kg. Betejën më të fortë në ato vite, për të kapur tregun, e ka zhvilluar si përmarja italiane Allegro, e cila me gjitha të kur nuk arriti ta zotronte, madje pati probleme të shumta financiare. Pas ardhjes në Shqipëri vëllezërit Allegro, distilerinë e mëparshme, që ishte shumë e vogël, në vitin 1926 e kthye në një industri moderne për prodhimin e alkoolit. Në vitin 1928, kapitali i kësaj firme llogaritej rreth 170.000 franga ari. Jemi me Shkurtë Shqip në MCNTV. Kreshnik, të lutem, më shpjego pak, cila është fabrika e parë e alkoolit e krijuar në Shqipëri? Duhet të jetë detyrimisht në Shkodër? Patjetër që në Shkodër, dhe është një fabrika Nikaj, që është në Shkodër. Kjo është pamja e fabrikës, ishte fabrika më e madhe, investimi më i madh që është bërë. Dhe ka nisur nga një aksident, në fakt nga një natë ëndrazhvere, mund ta quajmë, sepse kështu rezultoi. Në vitin 1921, në Shkodër, kishte një shtypshkronjë, që ishte shtypshkronja Nikaj, më e famshme aty viteve. Duhet pasur parasysh që drejtoi nga një klerik, Domnos Nikaj, por që petku i kleriku duket se i qëndroi pak i ngushtë dhe është një njeri, themi, jashtëzakonshëm i atyre viteve, me një dimension, me disa dimensione. Pra jo vetëm të një kleriku, por edhe të një adetari shumë të njohur, por gjithashtu edhe një biznesmeni. Është një person i cili, themi, që para shpallës pavarësisë, ndërmerr një iniciativa të shumta për zhvilluar shkrimin shqip në Shqipëri, boton dhe është ka shtypshkronjën e parë private në Shqipëri, nis të botojë dhe krijon një farë kapitali, themi, nga shtypshkronja që ai ka. Dhe në këtë mënyrë ai kishte bler gjithashtu edhe një makineri për punimin e togos. Dhe kjo ishte edhe arsyeja që e bën atë që krijoi këtë që quhet fabrika më e madhe e alkoolit atyre viteve ose themi më investuar atyre viteve. Dhe ai tregon të kujtimit e tij në fakt se si u përfshin në një klerik në një fabrikë alkooli. Një natë, duke qenë se kishte bler një makineri për punim toke, në banesën e tij mbrrin tre persona biznesmen të Shkodrës, të vegjël sigurisht,
që kishin lexuar diku që mund prodhoi alkool nga një bim që e egër që prodhonin fushat e Shkodrës atyre viteve. Dhe nisin iniciativën që duke punuar me këtë pajisjen dhe nisin temi përpjekjen e parë, bënë investimet e duhura dhe hedhin secili një kapital të caktuar bashkë me klerikun i cili themi jep jo vetëm pajisjen e tij për korrjen e këtyre produkteve, por gjithashtu dhe themi dhe një pjesë kapitalit. Sigurisht që supermarketi rezulton fillimisht e dështuar dhe pasi vin ekspert për të analizuar nuk mund të prodhojë alkool nga ajo lloj bime, por vetëm nga misri. Dhe si rëdhoj për të mos dështuar gjithë supermarketin, do duhej që të bëjë një investim tjetër. Investitorët e tjerë në fakt nuk vendosin ta zhvillojnë këtë supermarket, vendosin të humbasin paratë e tyre. Domnosni nga i të kujtimit e tij thotë që nuk doja të humbisja, themi kapitalin e investuar dhe vendos dhe bën themi dhe investimin e radhës për të përmirësuar teknologjikisht fabrikën dhe për të arritur prodhimin e alkoolit, pra themi përmes misrit. Dhe në këtë mënyrë ai bëhet edhe pronari një fabrike alkooli, të cilën pastaj e zhvillon sigurisht me vllajën e tij, sepse nuk është vetëm ai që ndiqet nga kjo pjesë. Dhe sigurisht krijohet në këtë mënyrë, pra nga një bisedë, nga një ëndër apo nga një diskutim, krijohet dhe fabrika e parë alkoolit dhe mbase ndër më të njohurat në Shqipëri. Po të tjerat ku janë më pas? Tjetra është në Elbasan, që është Nosi, që është Ligor Nosi, është vëllai i Lef Nosit, i cili gjithashtu kishte në administrim dhe ligjet e Elbasanit atyre viteve, kishte një hotel. Pra ishte një biznesmen shumë i njohur. Kishim pastaj Siri Bej Vlorë, e cili në Të Ujë i Ftohtë në Vlorë hap distillerinë e parë, distilleria Skanderbeg, por që më pas vendos t'ju ashesë dy vëllezërve italianë të njohur, Roberto dhe Vincenzo Allegro, që të cilët e zhvillojnë dhe e krijojnë nga një distilleri, krijojnë një fabrikë të tërë që prodhon alkool. Kemi pastaj edhe një kompani tjetër, e cila është gjithashtu dhe kompania Mërkur, që krijohet nga disa biznesmen lokal të Korçës, të cilët gjithashtu ishin dhe aksioner tek Shoqëria Gjenerale Elektriku që prodhonte energji elektrike nga hidrocentrali i Vithkuqit në Korçë. Kemi gjithashtu edhe një kompani tjetër që quhet Shoqëria Shkreli dhe Koliqi, Mati Koliqi, është gjithë i njohur i atyre viteve, i cili për herë të parë ka një element interesant kjo kompani, vendos në thonjza të themi të thyej kartelin e alkoolit. Pasi ishte krijuar karteli me 4 kompani, zakonisht kur krijohet një kartel është paksa e vështirë të vinë një lojtar i ri në treg për të vendosur dhe krijohet shoqëria po në Shkodër, Shkreli dhe Koliqi për prodhim alkooli dhe arrin deri në atë pikë sa ju imponohet të themi kompanive të kartelit dhe vetë kompanitë e kartelit detyrohen ta bëjnë pjesë të tyre dhe bën pra karteli në mesin e viteve 30 bëhet me 5 kompani nga 4 që ishte sepse kompania Shkreli dhe Koliqi u bën një faktor vendimtar themi në këtë industri në këtë sektor. Kjo është pak a shumë themi historia e kompanive të alkoolit në Shqipëri. Ky është Domnoc Nikaj. Patjetër, ky është një imazh i Domnoc Nikajt nga arkiva e shtetit. Është personazh shumë interesant, ndër më interesantët. Dimensionet e tij janë ndryshme, ai është ndërmjet sistemi i disa kontratave koncesionare, është person i cili në përsa i përket zhvillimit të Shqipërisë është ndrimtar, edhe i jep me prova. Pra ka shumë dimensione, themi. Dhe po ta shohim një pjesë botimeve nga shtypshkruaja Nikaj, ne i kemi falti. Janë në Shqip. Mund të gjesh rrugët e Shqipërisë dhe gjithë elementet tjerë përveç botimeve të zakonshme historia e Shqipërisë, një variant shumë i rëndësishëm është botuar nga Domnos Nikaj. Ku ndalemi tani pas hapit të parë të krijimit të fabrikave të alkoolit? Kemi fabrikat e birrës që kanë gjithashtu themi një histori shumë interesante. Ne të gjithë njohim një kompani që është tani akoma sot, por para kësaj 2 vite më parë nuk kanë qenë koncesioni i parë i birrës Korçë, ka pasur një koncesion tjetër, ishte birra Shkodra. Apo Birra Kakarliqi, është një iniciativë shumë interesante në mesin e viteve 20. Është një projekt që tregon betejën që u bën në Shqipërinë atyre viteve për disa lloj temi, një betejë gjeopolitike për territorin e Shqipërisë. Ishin në grupe britanike që të kërkonin të investonin në Shqipëri, duke pasur parasysh që kishte kërkesa për shfrytëzimin e naftës, pra ishte interesi britanik, por kishim dhe interesin italian. Fillimisht ishte interesi britanik që avancoi më shumëti, që bashkë me disa biznesmena shqiptarë të atyre viteve, po figurat njohura, vendosin të krijojnë fabrikën e parë të birrës në Shqipëri dhe jepet koncesioni dhe miratohet. 2 vite para se të krijojë Birra Korçë, që do të quhej Birra Kakarliqi. Dhe në fakt, interesant është fakti që kjo kompani nisi të zhvillojë në Shqipëri, u bë ceremonia përkatëse, por u nis dhe u ndërtua godina, por kapacitetet e saj, themi, e bën të pamundur që ajo të zhvillojë dhe nuk u zhvillua kurrë dhe ne fatkeqësisht njohim
vetëm një kompani që është ajo që është sot, por në fakt projekti ka qenë për dy të tilla dhe kanë qenë të lidhura me njëra tjetrën. Pra Bira Korça nuk i ka fillesat në vitin 1928. Industria birrës në Shqipëri në konceptin modern i ka pak më herët në aspektin ligjor. Sigurisht që Bira Korça është pra kompania e parë që është krijuar themi në Shqipëri, por historikisht koncesioni i parë është dhënë 2 vite përpara Birrës Korça, 1926, që është në Shkodër, që ishte Mark Kakarriqi me vllajën e tij, që së bashku me disa investitorë britanik marrin koncesionin e parë për ngritjen e një fabrike birre. Kjo nuk u ngrit kurrë. Dhe u ngrit vetëm fabrika birrës Korça me kapital italian dhe një investitor shqiptar si Limboria i atyre viteve. Po kemi vetëm dy fabrika birrash? Fillesat ose hapat e parë apo ka edhe në qytete të tjera? Apo këto janë qytetet më të rëndësishme që kanë pas fabrikat e birrës? Në Shqipëri kemi pas vetëm apo s'kishin shanse qytetet e tjera? Konsumi i birrës patjetër ka qenë në zhvilluar ato vite, por është mundësuar vetëm nga Birra Korça në atë kohë. Sepse ajo ishte vetëm koncesion që arriti dhe u krijuar në një themi u zhvillua në atë masë sa të kishte përhapur në gjithë Shqipërinë. Do të pasoj parasysh edhe elementi tjetër që ishte projektuar për dy, pra që njëra të ishte në veri, tjetra të ishte në jug dhe të mbulonin territorin njësoj si fabrikat e alkoolit, tek dhënia licencave, por vetëm varianti i Korçës themi avancoi. Dhe u realizua projekti tjetër ngeli pa realizuar edhe pse godina është ndërtuar, janë bërë ceremoni përkatëse, është bler një pjesë e teknologjisë që duhej, por nuk u arrit kurrë që të finalizojë dhe si rrjedhoi mbetem vetëm me një kompani. Çfarë cilësi e kishte kjo birrë dhe kushtet? Ishte ujë apo çfarë e bënte atë më të fuqishme se të gjithë tjerat? Ose pse duhet ishte kjo më e mira se kakarriqet që nuk u krijuan? Nuk ishte çështje cilësi, ishte më shumë çështje interesash dhe pamundësish për ta bërë fabrikën. Duhet pasur parasysh që një element në vitin 1926 kur u mor koncesioni për birrën Kakarriqi, pasi u bën investimet, kapitali u shkoi dëm, themi, investimi shkoi dëm, nuk u bë kurrë. Pati një përpjekje të mëvonshme nga Mark Kakarriqi, që është një personazh gjithashtu shumë interesant, një koleksionist, piktor, ish kryetar i Bashkisë Shkodrës, një element me shumë dimensione, i cili tenton deri në atë pikë sa për ta bërë funksionale krye. Ky është Marku? Po, Mark Kakarriqi është personazh shumë interesant, i cili vendos deri në atë pikë sa tentoi dhe bursën e Londrës për ta listuar kompaninë e tij. Ndaj kjo është pjesa më interesante dhe unë jam fokusuar tek historia e kësaj kompanie, jo për faktin se pse nuk u realizua, por për mënyrën apo për pjekjen që u bën për ta bërë funksionale këtë fabrikë që nuk ekzistoi kurrë. Përgjithsisht ne njohim vetëm Birra Korça në ditën e sotme, ndaj dhe i kam dhënë paksa vëmendje edhe këtij projekti. Ky projekt është interesant sepse ishte parashikuar që të listohej në London Stock Exchange në ato vite, të ku të gjithë londinezët të mund të investonin për kapitalin e nevojshëm për krijimin e kësaj kompanie. Vllai i tij Tush Kakarriqi, i cili gjithashtu themi një biznesmen, do luante rolin e administratorit dhe ai shkon deri në Gjermani dhe njihet me kompanitë më të mëdha të birrës në botë për të marrë formulën e prodhimit, për të bërë themi për të marrë këshillat e nevojshme dhe për të arritur atë pikë sa të prodhojë një cilësi e mirë. Synimi në këtë rast nuk ishte vetëm për prodhuar birrë për tregun lokal, sikurse e kishte Birra Korça, themi. Synimi ishte eksportimi deri në Egjipt i birrës në shumë tregje ndërkombëtare. Edhe në Afrikë vende të tjera. Një nevojë që është kryesisht pra themi për të pasur një fabrikë për tej kapaciteteve lokale të Shqipërisë për shkuar për të eksportuar. Interesant është fakti se bën gjitha përpjekjet për të arritur në pikë në vitin 1929 të parashikuar që të bëjë listimi, janë gazetat britanike që njoftojnë që të po krijohet një kompani e re, merren konsulent ndërkombëtar shumë të njohur të këtyre viteve, merren avokatë përkatës, themelohet statuti, parashikoj sa aksione do të kishte kompania, si do të organizohej, sa mund të blieshin aksionet dhe për ta listuar më pas në bursën e Londrës. Fatkeqësisht bota në atë kohë përballet me rënjën e Wall Streetit. Kemi elementin kur nuk themi një aksident që nuk e bën që të funksionojë kjo fabrikë birre, si rrjedhoi mbetet vetëm një projekt për cilin ne mund të shkruajmë sot dhe të themi të ndjehemi krenar që në Shqipërinë atyre viteve ka pasur edhe njerëz që kanë menduar për të listuar kompaninë e tyre në bursa si ajo Londrës apo New Yorkut apo në bursa të tjera. Çfarë ndodhi me vëllezrit Kakarriqi? Domethënë, çfarë ndodhi me fabrikën që nuk pati mundësi të
krijoheshe në Shqipëri. E gjithë investimi i tyre shkoi dëm për pasur parasysh sepse nuk arrit kurr themi përveç ndërtimi i godinës, nuk arrit kurr për të bërë investimin e nevojshëm, nevojit një kapital shumë i madh. Dur pasur parasysh edhe elementi tjetër që britanikët në shkruajnë një marrëveshje, investitorët britanik në shkruajnë një marrëveshje me Britania me Italinë për të larguar pak themi nga zona influencës Shqipërinë, sigurisht të rishin fillimisht britanikët nga nafta, nga sektori naftës, pra duke shkëmbyer zonat e influencës me Italinë dhe si rrjedhoi gjithë territori shqiptar nga letësi influencë italiane. Por elementi interesant është se drejtori i kompanisë, sikurse ishte planifikuar, do të ishte Harry Ayres, si ishte ambasadori britanik në Shqipëri, një personazh shumë i njohur dhe madje ishte menduar shumë mirë se si do të ishte, por fatkeqësisht mbase janë disa zhvillime që ndodhin që bëjnë që kjo të mos funksionojë dhe ngjelet një projekt në letër, themi, edhe pse shumë i bukur patjetër. Ju thoni në materialin që keni përgatitur për birën kakariqi, e cila ka një tingull të çuditshëm për birë. Pas një viti do të formohet një shoqëri anonime me emrin Birra Kakariqi në Shkodër me një kapital prej 750.000 frankash ari. Do të ishte një vlerë e konsiderueshme, themi. Do të bën llogaritë se sa do të ishte kjo vlerë në ditët e sotme, megjithatë. Dakord, po mbase mund të jetë një llogaritë e 5 milion, një investim të 5 milionë euro. Po kaq të pasur këta shqiptarët e asaj kohe? Nuk ishin kaq të pasur, themi sa ndaj do të listohej që mënyrë që të mund të përfitojë kapitali të huaj, pra një pjesë do ishte kapital vendas, një pjesë kapitali huaj, kryesisht britanik sepse aty ishte fokusi i themi investitorëve. Por roli i ambasadorit anglez në Shqipëri? Do të ishte roli drejtori i kompanisë, do të ishte lloj presidenti honorifik më shumë për të garantuar më shumë, më duket që është për të dhënë besueshmëri, pra do të pasur parasysh që një nga elementet kryesorë të supermarrimit të reja është besueshmëria që krijohet dhe sa më shumë personal të besueshëm të jenë duke të kjo ide, themi, aq më shumë do afro njerëzit e tjerë. Dhe mbase edhe vetë profili që ka pasur ambasadori britanik i njohur, pra nëse do të vendosë si drejtori i kompanisë do t'i bënte britanike që të besonin më shumë te ky projekt dhe të investonin, ndaj edhe mendoj që është përfshirë dhe emri i tij në këtë projekt. Interesant. Çfarë ndodh më pas me Shkodrën dhe Korçën? Aktivizohen? Aktivizohet vetëm Birra Korça dhe klauzola e koncesionit të Birrës Korça është që në rast se do të hapet Birra Kakariqi, do zgjatet afati koncesionit të Birrës Korça me disa vite të tjera. Pra do të thotë kishte një farë kurzimi. Megjithatë, interesant është fakti që Birra Korça zhvillon shumë më tej, hap një fabrikë akulli dhe përfshihet në sektor tjerë të industrisë dhe në Shkodër hap gjithashtu dhe një birrari të posaçme ku servire birrë dhe themi e kompenson mungesën e rivales së saj që ishte rivales pretenduar, themi. Jo. Çfarë? Kreshnik, çfarë ndodhi me këto familje, e dim po, çfarë ndodhi me këto fabrika të alkoolit kur erdhi koha e diktaturës? Modeli ekonomik që u aplikua pas luftës së dytë botërore, pra modeli ekonomisë së centralizuar, solli shtetëzime këtyre kompanive të gjitha dhe patën një riorganizim dhe një riemërtim të këtyre kompanive. Sigurisht që Birra Korça ngeli e tillë, megjithatë fabrikat e alkoolit u transformuan totalisht, u krijuan themi distileri të ndryshme në mbar vendin për prodhime themi alkooli, likernash apo pije të tjera. Dhe u kriju një industri, themi, u decentralizua në një farë mënyre, sepse u krijuan nëpër qytete ndryshme. Sikur se dhe, pra kaloi gjithçka shtetërore dhe sigurisht që një nga personat me njohur që përmend pak më parë, Domnos Nika, u arrestua, është një person i cili vdes në burgje të regjimit komunist dhe sigurisht që nuk i dha asnjëherë vendi merituar, themi, për atë që kishte bërë. Pra u pa vetëm kjo pjesa tjetër, jo të gjitha pjesët që duheshin parë tek ky person. Edhe ti sjellësh të mira vendit edhe prap duhet të arrestohesh. Më pëlqen shumë kjo reklam, ky imazh. Është reklam shtypi, ha? Po, patjetër, shtypin e tyre viteve, dhe reflekton realisht atë problematikën që ka ekzistuar ato vite, sepse edhe sot kemi diskutime për cilësinë e alkoolit në Shqipëri dhe në ato vite. Sot, duke përtitur ndigjo dhe heqimat thonë se vena doktorët, se vena e rakia bajnë keq për shëndet. Rrejnë heqimat, por edhe thonë të vërtetën, po kje se vena e rakia janë të rrushit, pra janë rrushit, ato bajnë mirë e fort për shëndet. Për kundra, po kje që janë lëngjen, lagna, e spirilingna, bojnash e baresh, e teshash, e koteshash, shumë e bukur, koteshash, kotësisë, gjërat kota. Koteshash, atëherë merret vesh prej vetit, se ato janë helm për trup të njerit. Prandaj,
dietoria e punëtoris, e punëtoris, që do me shërbyje e jo me marrë më qafë popullin me pi, man, ven e raki, fjesht prej rushit e ashtë gati me ja grumbullue në dorë rumbull, 5.000 korona sërmë, ati që me arsye mund të diftoj, se vena e rakia e kësaj pijetore nuk ashtë fjesht prej rushit, laca. Tani, kjo është një sfit publike, në fakt. Qëfar shqipe? Është shqipe interesante, është. Fatkesisht e harruar. Ndaj, ka vështirësi për ta lexuar, sepse është... Ka vështirësi për ta lexuar. Tani, ka pasur shumë diskutime në Shqipëri për alkoolin që prodhoi, sepse alkooli i dëmshëm. E qimat. Patjetër. Dhe ka qenë, themi, një periudhë ku e ka rriti diskutimi deri në parlament. Kemi shumë diskutime në parlamentet e tyre viteve për cilësinë e alkoolit, sepse jo të gjithë prodhonin alkool nga rrushi, prodhonin alkoole të ndryshme që ishin shumë të dëmshme. Bënin eksperimente ndryshme, ndaj diskutuam edhe përpara që kishte nga këto ëndra që të prodhojmë nga kjo bima alkool apo nga kjo bima tjetër, sepse shpeshherë të prodhosh nga rrushi apo të prodhosh edhe birrën nga Misri ishte kushtueshme sepse Misri ishte shumë i vështirë për të gjetur atë deri në atë pikë sa të prodhosh një lëng të tillë si birra dhe të jetë themi për të konsumuar kur njerëzit nuk kishin as bukë të hanin ato vite dhe Misri ishte lëng dhe kërkuar. Dhe sigurisht njerëzit për të prodhuar alkool testonin eksperimente ndryshme që shpeshherë ishin dëmshëm për shëndetin. Por në krasin aktual, shohim një reklam që është më shumë një sfit publike për konsumatorët dhe thotë kush më provon kundër e gjë nuk e kam cilësinë mirë, do thotë që përpara ka pasur një problematik personi që ka bërë reklamën, që do thotë që reklamat kryesore është ajo që quhet fjala e veshit, që do thotë që ka pasur thashë theme për cilësinë e këtij produkti dhe vetëm ia zgjidhja është një lloj marketingu për të mundur themi atë që quhet thashë themin që qarkullon për cilësinë e produktit të tij. Është një element themi që tregon më së miri botën atyre viteve, se jo vetëm sot themi ka tendencë për të dalë për prodhime edhe në vitet 20-30 dhe në periudhën e Zogut, ka pasur kontrabandime, ka pasur falsifikime produktesh, ka pasur ligje që dënonin falsifikimin e produkteve sepse ishin dëmshëm për shëndetin. Pra ka pasur atëherë një akull të atyre viteve. Një ekonomi shumë interesante që u ndalua, që u zhduk. Apo ju a morën fabrikat, hapësirat dhe u shtetëzuan dhe u vendosën prapë në punë. Për shembull di një rast të familjes Sukaj. Ja morën fabrikën dhe bëhet fjalë për fabrikën e këpucëve që është poshtë kur shkon për te spitali ushtarak. Dhe nuk e dënuan të parin e tyre, i cili lidhi kontrata me fabrika këpucësh shumë të rëndësishme, por ndërkohë i morën gjithë makineritë, hapësirën, çdo gjë, por të paktën ai nuk u dënuan. Ka pas raste të tilla? Ka pasur plot të gjitha rastet kanë qenë të tilla, sepse përmbysja, themi, e sistemit ekonomik, politik dhe shoqëror solli dhe një zhdukje në asaj që konsideroi klasa tregtarëve. Pra, themi, nisi gjithçka nga zero me administrim shtetëror. Kemi tatimin e jashtëzakonshëm për tregtarët që i masakron totalisht, i nxjerr totalisht nga jeta ekonomike e vendit dhe imagjinoje që një investim që ka bërë Shqipëria, themi, në krijimin e një shoqërie tregtarësh, dihet që u bën atkoh dinamika dhe kalon në administrim shtetëror dhe sigurisht përsekutohen pikërisht këta që kishin krijuar themi një ekonomi të fortë. Dhe pra patë një përmbysje dhe gjithë investimi që u bë u përmbys. Një element tjetër që duhet evidentuar është që nuk besoj që ndonjë individ do punonte në shtet me njëjtin zell si do të punonte për biznesin e tij. Pra do thotë u vra dhe ai ritmi sepse gjithë u vendosën në shërbim një sistemi që ishte modeli ekonomisë centralizuar ku gjithë punonin dhe nuk është se kishin ndonjë përfitim ekstra përveç një pagë. Ndryshe është kur ti ke një sipërmarrje e tërheq vetë, ke adrenalinën e dur, ke ritmin e dur për zhvilluar, ke një objektiv ku të shkojë ndërmarrja. Ndryshe ndodh ndaj vdes themi pulsi apo ritmi i ekonomisë mbas viteve 45. Sigurisht që ka një ritëm tjetër zhvillimi themi në shifrat e por në aspektin e shoqërisë, në mënyrën se si është zhvilluar, ka pasur tragjedi të mëdha, ke njerëz që janë dënuar për evazion fiskal me vdekje. Me këto ritme që kishte nisur ekonomia e Shqipërisë, bie që pyetja a do të bëhet Shqipëria, po të ecte në rrugën e dur, nuk do e kishim, nuk do e bënim kur këtë pyetje. S'do bënim, po historia tonë është ajo që ka ndodhur, ne dy nuk mund të bëjmë asgjë tjetër përveç se ta tregojmë, ne e rishkruajmë dot. Shumë faleminderit dhe gjithmonë frymëzim për punën që bën.
Un adhuroj tërsisht punën tënde, kërkimore, por edhe mënyra se si e shfaq atë. Faleminderit, do vim shumë kënaqësi në bashkëbisedimin me ty. Shumë faleminderit. Mos harroni, shkoni te heqimi, domethënë te doktori, edhe piuni dhe bëuni tap sa herë doni dhe sa herë keni nevojë, por par i bër dëm vetes edhe të tjerëve. Bashkë do të shihemi në shkurtë shqip tjetër me mendjen këtu dhe zemrën këtu.